Mirëmëngjes, pra jemi sërish në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes doktor Alfredi. Mirëmëngjes, faleminderit. Doktor Alfred Nona është kardiolog në Spitalin Amerikan 1 dhe normalisht ka shumë gjëra për të folur, domethënë apo jo. Kjo dhe mund të jetë një periudhë që evidentohet pak më tepër në kardiologjia për temperaturave, për gjëra të natyrës apo na është krijuar në ide. Kjo që ju thoni është vërtetë, sepse me temperaturën ne modifikojmë disa medikamente në fakt, sidomos këto antihipertensivët, sidomos diuretikët, sepse temperatura, themi, bën që të hulin pak tensionin, zgjeron ato hinët e gjakut, dhe tensionin në mënyrë natyrale, dhe ne themi që temperatura është medikament natyral, pra e hul tensionin dhe ne modifikojmë gjitha ato medikamentet, sidomos dhe diuretikët. Pastaj ka dhe pacient të tjerë, për shumë janë këta me insuficiencë kardiake, që duhet kemi kujdeset aty me dozat e medikamenteve, sepse modifikojnë parametrat në saj të rritjes së temperaturës e drejtë. Por, në fakt, doktor, duket sikur kjo periudhë e shton njerëzit tek pavioni juaj për të kontrolluar. Ata që vuajnë prej kohës nga patologjia ose nga sëmundjet tjera në lidhje me zemrën, dhe ata që kanë rrisi. Por, për pjesën e valvulave, duket si një zhargon i përdorur në jetën e përditshme, problem me valvulën, shkova pas për valvulën e zemrës. Por, si shërbejnë valvulat në zemrë, edhe valvulopatit, çfarë janë? Atëherë, valvulat e zemrës shërben për të drejtuar fluksin e gjakut. Pra gjaku duhet të hyjë në një drejtim dhe duhet dalin në një drejtim tjetër, pa u kthyer mbrapsht. Dhe ky drejtim përcaktohet nga gradienti presor, që krijohet në llomat e ndryshme të zemrës. Pra, funksioni i valvulave është mos të kthejë gjakun mbrapsht. Dhe nëse kjo nuk ndodh, pra kemi problematika tek ecja përpara gjakut apo rrjedhja mbrapsht, jemi në fushën e valvulopative, pra në fushën e problemit të valvulave. Ne kemi 4 valvula në zëmër, 2 në anën e djathtë dhe 2 në anën e majtë. Këto valvulat, themi, e anës majtë janë ato më të rëndësishmet, të gjitha janë të rëndësishme, por janë ato që preken më shpesh. Dhe është valvula mitrale dhe valvula aortale. Dhe valvulat e anës e djathtë, si që është valvula pulmonare dhe tricuspidale, preken, por preken më radhë dhe në shumicën e rasteve, dhe kur preken, preken sepse në mënyrë retrograde janë prekur të majtat, pra valvulat e majta ose zëmra e majt është dëmtuar. Përse preken, doktor? Çfarë i shkakton këto valvulopatit? Valvulopatit shkakton nga një sër problemesh apo sëmundjesh. Të themi, në botën perëndimore sot, valvulat dëmtohen nga degenerimi, nga sklerotizimi, nga kalcifikimi. Pra moshohen, moshohet individi, moshohet edhe valvula, jo të këtë gjithë, kuptohet, jo të këtë gjithë. Pra edhe valvulat, si thuash, po e themi në terminologji populore, moshohen, pra janë me vite pune. Dhe në shumicën e raste, në botën përëndimore, është procesi degenerativ klasik i valvulës. Por, në Shqipëri, dhe këtu do doje që të ndaleshim pak, kemi fatkesisht etheteromatike. Etheteromatike janë një problem akoma real dhe është mëkat që Shqipëria në 2022 të radhitet në vende si, themi, vendet në zhvillim, vendet Amerikës Latine, India, Lindja e Mesme, Afrika, pra të kemi akoma etheteromatike. Etheteromatike është një infekcion në fëmijëri i fytit ose dhe i tonsilave, pra këto bajamet, i shkaktuar nga një bakter që nuk kurohet ashtu si që duhet. Dhe fatkeqësisht prek valvulat e zëmrës. Pra, procesi degenerativ është ai kryesori, sidomos në botën perëndimore, por dhe në Shqipëri, normalisht me moshimin. Etheteromatike, një prolaps mitral me roptur, mund të jetë shkak. Mund të jetë zmadhimi i zëmrës apo zmadhimi i aortës, që mund të jetë shkak dhe të japin atë që ne e themi insuficiencë valvulare funksionale. Pra, nga zmadhimi këtyre strukturave, valvulat nuk është se rriten, ato për masa kanë, dhe mund të kemi rrjedhje të valvulave. Gjithashtu, mund të kemi edhe problematika tjera, si që është për shembull iskemia. Pra, qoftë se kemi infarkt dhe mund të kemi iskemi të muskujve papilar, që janë muskuj që mbajnë strukturën për shembull të valvulës mitrale. Pra, shkaqet janë të shumë llojshme, por më tepër është procesi degenerativ dhe ethet reumatike që janë akoma problem në Shqipëri. Ndikon mënyra e të ushqyerit, jeta aktive, aktivitetet sportive që mund bëjnë, ndikojnë në shëndetin e zemrës dhe të sëmundjet valvulopatike?
në mënyrë të themi absolutisht jo nuk kanë lidhje, nuk është se një që është obez apo një që ka tensioni mund të përkeqësoj pak funksionin e valvulave të zemrës, por jo që të jetë ai shkaku i valvulopative. Ju thashë se shkaku mund të jetë nga ethe traumatike, pra infeksioni në fyt, por jo mënyra e jetesës të dëmtoj valvulat ose endokarditi infektiv, nëse ne nuk e trajtojmë ashtu siç duhet, mund të jetë një shkak. Por jo që nuk merremi me sport apo jemi obez apo kemi kolesterol apo pim duan dhe do kemi probleme me valvulat. Po si dallojmë ne, doktor? Për shembull, unë mund të jem një ndër pacientët tuaj, por nuk di të dalloj se ju bëni këtë diferencë pa diskutim, dy valvulat nga ana e majt, dy valvulat nga ana e djathtë, këto anët tuaja mjekësore. Por unë që jam në kushtet e shtëpisë kam vetëm shtrëngim në krahror, mendoj që kam probleme me zemrën dhe drejtohem tek ju. Nuk di të bëj diferencë. A ka ndonjë dhimbje specifike ose ndonjë kusht specifik që tregon që është problemi valvulës së zemrës? Atëherë, dëgjoni. Pyetja është shumë e drejtë. Valvulat kanë një periudhë latence, i themi ne, shumë të gjatë. Pra, ne mund të kemi problem valvular të lehtë që shkon në mesatar, pastaj shkon në të rënd ose sever ose serioz. Dhe mund të kemi në këtë periudhë, në këtë arkohor mund të kalojë 20 vite, 30 vite. Kjo që pyeti që ju bëni, nuk e keni denë sa pacient na vinë, dinë që kanë bërë një heko diku, kanë një insuficiencë mitrale minimale të letë, apo trikuspidale, apo aortale, apo stenoz, dhe i atribuojnë kësaj gjëje gjithë farë simptomatologjish. Më dhëmë krarori, jam i këputur, më mbajt fryma, kam rate që regullta, atërë, duhet të thënë që valvulopatit e leta nuk japin asë edhe një simptom. Pra, pacientët stresohen, pacientët umbasin kohë, pacientët umbasin dhe ekonomi, për të parë nëse këto probleme janë të vogla. Pra, nëse janë të vogla, nuk kanë asnjë problem. Edhe mesatare dhe valvulopatia mesatare, shumë e vështirë që t'japi simptoma. Do kaloj dhe të simptomat për të këthyrë pyetjes tuaj. Pra, po i marë me radhë, dhe mesatarja shumë e vështirë që t'japi simptoma. Ajo kur jep simptoma? Jep simptoma në qofë se ne kemi dy valvula një herësh. Pra në qofë se kemi stenoza aortale dhe insuficiencë mitrale, të dyja bashkë, mesatare, mund të japin simptoma. Ose kur kemi një stenozë aortale dhe koronaropati, probleme me koronaret, me ente gjakut, këto dy ente gjakut që ushqenë zëmërën. Në këto raste mund të japin simptomat. Severja, pra seriozja jep simptoma dhe ajo, ka një periudhë adaptimi shumë të mirë zemra. Normalisht, valvet janë strukturë e zemrës. Qofë se dëmtojnë, valvet dëmtojnë dhe zemra. Por, zemra ka mekanizma mbrojtës. Arrin që të kompensoj këto problemet me valvula në vite e vite dhe nuk jep asgjë. Edhe kur është serioz problemi, ne mund të kemi, i bëjmë një heko pacientit, e shikojmë që ka një problem serioz në valvul, e pyesim pacientit, keni ndonjë ankesë? S'ka më asgjë, jam shumë mirë. Pra, dhe në ato raste, mund mos kemi simptoma. Gjithësi, për të këthyre të simptomat, valvulat janë 4. Japin 2 probleme. Stenoz, problem në dalje, rrjedhje, regurgjitim, këthim mbrapsht. Pra, janë 8 smundje. Por, po i përmbledh paka shumë, themi, simptomat, në mënyrë që teleshikusit të paktën të kuptojnë pak çfarë shqetësime japin. Ne kemi 3 simptoma në zëmër kardinale, kryesore. Angor, dhimbje krarori, që japin koronaropatit, infarkti, për të kuptuar. Dhimbje krarori, të më dhëmë krarori, më shtërngonë drejt qafës, krau majt, pjesa ulnare, ndonjërë djathas, ndonjërë epigastrium, bojë stomaku, ndonjërë përgjigje në shpatull dhe tjerë tjerë. Kjo është dhimbje krarorit, që japin zakonisht koronaropatit. Valvrat japin dispne, marje fryme, pra pacienti ankon nuk mushën dhëtë me frymë. Për para e cja 4 kate, tani e cja 3 kate, 2 kate, 1 kate, më mbajt fryma në kushte qëtësie. Pra simptoma kardinale e valvulopative dhe insuficiencës kardiake është marje frymës. Simptoma kardinale tjetër që kemi në zëmër janë palpitacionet, rajet e zëmërës. Normalisht ne nuk i ndjejmë rajet e zëmërës kur flasim, kur ne i perceptojmë kjo quhet palpitacion. Dhe këto janë të lidhura me aritmit. Duhet të thënë që këto 3 simptoma kardinale ndërthuren, për shumë një koronaropati, tek një moshuar, një me insuficiencë renale, një me diabet, a i nuk i shprehet me dhimbje, i shprehet me marje fryme. Ose dhe valvulopatit, për shumë stenoza aortës, mund t'japi fare mirë dhimbje krarori. Pra,
ndërthure. Por, marja e frymës është simptoma kardinale. Një stenoinsufficiencë mitrale jep në fillim marja e frymës, dispne, është termi shkencor, në sforcimet e egzageruara. Ju thashi ka një periudhë latencë si e pasgjë, pastaj fillon marja e frymës kur ne egzagerojmë. Kur ne përpara hecnim, themi 2 km, s'kishim marje fryme, tani fillojmë e ulim atë. Sforcimet egzageruara, sforcime mesatare, sforcimet lehta, pastaj marje fryme në kushte qetësie. Pra na mbahet fryma në kushte qetësie. Dhe në rastin e stenozës, sepse stenoza mitrale ka më të theksuar këtë gjë, insuficienca mitrale jep më pak se tolerohet më mirë, zmallohet një dhomëz e zemrës që mundohet të mbaj presionin sa më të ulët në dhomën e zemrës, dhe presionet në zemrë nuk si të që janë problem. Zemrë nuk punon mirë që ofse ka presionet shumë të rritura. Punon më mirë që ofse ka volemin të rritur, suporton më keq presionin. Gjithashtu, simptomatologi tjetër që mund të japin valva, mund të jetë dhe dhimbje krerorit. Mund të jenë dhe palpitacionet, sepse valvulopatit shoqërohen shumë dhe me aritmi. Të gjitha valvulopatit shoqërohen me aritmi. Sidomos këto të valvulës mitrale, shoqërohen me fibrilacion atrial. Është aritmia më e shpeshtë që ne kemi, zmallohet atriumi, një lëmëz e zemrës, atriumi zmalluar do të thotë aritmi. Fibrilacion atrial. Arrim të evidentojmë. Ajo jep palpitacion, aritmia mund të shfaqet me dispne, me marje fryme. Ndaj aty është detyre mjeku të diskriminoj. Pra, neve klinika është shumë e rëndësishme, na drejton, por pastaj thellojmë, integrojmë. Bëhet EKG-ja, shikojmë ka aritmi, s'ka aritmi. Bëhet EKO-ja në rastin e valvulave, ekzaminimi kardinal kryesor është ekokardiograma. Me të dyja versionet e veta, ekokardiogram transtorakale, që e njohin të gjithë, ajo që vendoset klasikja, kemi dhe ekokardiogram me sond. Thjesht ekokardiograma me sond shikon detaje, shikon më mirë valvën sepse ne shkojmë në pjesën e pasme. Po, shkojmë në pjesën e pasme të zemrës. Pra, vendoset kjo sonda themi në faring, kalon në stomak ose në ezofag. Dhe aty shikojmë edhe struktura që nuk i shohim normalisht me themi ekonormale, siç është aurikula. Kur i thonë që valvulat preken, domthonë në pikpamjen fizike po dhe mekanike, domthonë që thot që qahen dhe rjedhje do thot që nuk funksionon mirë dhe këthen gjakun brapsh, pra nuk bëhet pastrimi gjakut në regull, kjo është ideja? Atër, qarja ndodh vetëm nëse kemi një traumë ose një endokardit infektiv, infekcion të valvulës, që fatë mirësisht janë rastet të rastet tjera, nuk janë rastet të regurgjitimi. Kjo, atër, trashet si pa? Atëherë, edhe trashja mund të jetë një nga mekanizmat. Pra, ne kemi këto fletët e valvës. Imagjinoni valvën mitrale, që është dhe më thjesht për t'u shpjeguar. Ka një fletë të përparme, një fletë të pasme, anteriore, posteriore. Këto fletë, normalisht në qoftë se, për shembull, zmallohet zemra poshtë. Këto kanë një përmas. Zmallohet zemra poshtë, këto largohen. Këtu gjaku hyn e del, gjë që nuk duhet të ndodhë. Një, ky është, jo, mekanizmat janë të shumtë. Po. Mekanizmi më i shpesht, ju thash që është nga ethe traumatike tek valva mitrale dhe degenerativ. Pra, këto fletët sklerotizohen, kalcifikohen, fletët vetë. Unaza, sepse valvula ka një strukturë, valvula mitrale ka katër struktura, konkretisht. Ka fletët, kuspide, ka pjesën unazore, anulus, ka kordat tendine, janë ca korda që e mbajnë të fiksuar, sepse kjo mund të shkojë si puna mbrellës. Keni parasysh mbrellën që ka ato telat që e mbajnë që mos të kalojnë anën tjetër. Pra gjaku kur të kurret ventrikulin mos ta kthejnë mbrapsht, mos ta si punë herës që kthejnë mbrapsht mbrellën. Kordat tendine ka dhe muskujt kapilar, muskujt papilar, janë dy muskuj. Këto muskujt papilar, nëse kemi infarkt, mund të disfunksionojnë. Pra, edhe e lëshojnë valvën. Kjo të kurret, kjo mbahet mirë, kjo largohet, tu krijohet një boshllëk. Qofse kemi prolaps, prolaps çfarë do thotë? Valvula mbyllet mbrapsht. Edhe me prolapsin është abuzuar në mënyrë masive në Shqipëri fatkeqësisht. Prolaps dikur ne thoshim që 30% e popullatës ka prolaps. Prolaps çfarë do thotë? Valvula mitrale mbyllet në formën e ambrellës, pak e përkulur për pak. Prolaps do thotë që këto mbyllen mbrapsht, këto fletë. Mbyllen në të kundërt. Po, mbyllen në të kundërt. Dhe këtu mund të rrjedhë dhe gjak. Duke modifikuar kriterin një lloj bazeni aty, ëh. Po, këto valvat kanë një përputhje që është marzh, të themi, quhet zona koapta,
që mban të kemi edhe kur largohet, zmallohet pak zëmra, këto akoma të qëndrojnë kontinente, pra të mbajnë akoma. Mos të largohen që të kaloj gjaku në të dy e drejtime. Po, me sa kuptoj unë, edhe nga shpjegimet që ju bëni, i bie që shumë njerëz ta kenë këtë gjë. Atëherë, sepse është çështja njeriu plaket, ju thatë që shkon në moshë edhe nuk është një gjë që mund të parandalohet, është e vërtetë. Pyetje, po, parandalimi, do ktheme te parandalimi, po i përgjigjem zotit Demi përpara. Atëherë, është pyetje shumë interesante dhe shumë e rëndësishme. Atëherë, me themi qofë se ne marim një pacient mbi 50 vjeç. Këto valo, unë ju thashë që moshohen pak. Nuk kemi, dhe ne e përdorim midis kolegëve, nuk kemi asë një valvul që nuk ka pak rjedhje. Që nuk ka një rjedhje të letë. Pavarësisht në moshës edhe pavarësisht dhe lejë historiku. Në moshat e reja të themi vështirë që ne të kemi rjedhje. Zakonisht qofë se kemi problem të lindur, mund të kemi probleme. Por po marim populatën e përgjithshme, që nuk kemi, themi 20-50 vjeç. Mbi 50 vjeç gati të gjithë kanë një rjedhje minimale. Gati të gjithë kanë, por kjo nuk përkthehet në sëmundje. Ja u thashë, nëse problemi është i lehtë, absolutisht mos të shqetësohen, sepse nuk jep as edhe një gjë ajo valvul. Ajo valvul nuk progreson. Pra nuk avancon, është shumë e vështirë që të avancojë. E kuptoj. Pra, pse ka ndodhur kjo? Sepse kemi dhe hekot sot që teknologjia avancon. Dhe ne identifikojmë edhe 5 rrozat kuqe që kthehen mbrapsht, kjo nuk do të thotë që të përkthehen në sëmundje, absolutisht. Do të thotë që teknologjia na jep informacion shumë më tepër se përpara, gjithatë informacionin duhet ta lexoj profesionisti, sepse po e lexova unë burakujën, domethënë kjo është. Ndaj dhe unë shumë e drejtë me një fjalë, ndaj dhe unë thashë në fillim që nëse kanë probleme të lehta sepse nuk e keni densa pacient na vin, që alarmojnë, kam një insuficiencë mitrale të lehtë. E ke hallë në mjekëve të Google-it tani, se shif në Google e shko te doktori, domethënë. Edhe ajo mund të jetë një kategori. Ndërsa për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, a parandalohen? Jo, unë e kisha në aspektin që duke qenë se ju tha që është e pashmangshme me kalimin e moshës dhe po mendoja që ndoshta nuk është e parandalueshme përderisa me kalimin e moshës degenerohet. Edhe po, edhe jo. Në Shqipëri duhet të bëjmë këtë pon një herë dhe këtu është mea culpa e ne mjekëve, pediatrëve, kardiopediatrëve. Duhet ta zhdukim me efekte traumatike. Ajo është në këtë rast, ne mund të bëjmë parandalim. Pa tjetër. Tek degenerativja, që është me shpeshta në botën perëndimore, por dhe në Shqipëri, ka filluar tjetë, unë nuk kam statistika personale në Shqipëri, që t'ju them që kush është në vënd të parë, është degenerativja apo efekte reumatike. Pra, në efekte reumatike, në kongenitale, në valve, nuk bëjmë asgjë. As në një cep të kthjerruzulli. Nuk ka parandalim. Tek endokardit infektiv 1 dhe ethja reumatike, sidomos ethja reumatike, se endokardit infektiv është i rrallë, bëhet profilaksi para se të shkosh te dentisti kur ke disa problematika në zëmër. Ke zëmër me, si të thuash, vrim në zëmër, si të thonë këtu, kardiopati kongenitale, çanogjene, apo jo çanogjene, e operuar, po ka ngel komunikim aty akoma, nuk është operuar mirë, apo ke kaluar një endokardit infektiv të më pashëm, në këto raste bën profilaksi. Bëm parandalim. Por kryesoria është ethja reumatike. Pra, ky infekcion i fytit që prek 5-15 vjeç. Pra, fëmijët dhe pediatrët janë linjë të parë. Nuk jemi ne. Ne jemi kardiolog për adultët, shohim pasojat pas 20 vjetëve, 30 vjetëve, nuk i shohim sepse infektohet, të themi fyti, prek valvën e zemrës, jep një reumatizëm akut për momentin, pasaj qetësohet situata. Nuk është se jep ndonjë. Në raset kur fyti, problemet me fytin, infeksionet nuk janë të trajtuara si duhet. Nuk janë të trajtuara siç duhet. Pra, mbetet një mikrob, mbetet gjithë jetën dhe depozitohet atje ku s'duhet. Kjo është fillon si proces, po pastaj është procesi autoimun. Vetë ne, trupi jon, lufton atë problematikë aty për një mimetizëm molekular. Pra, kjo është pasoj kolateralet, po themi, domethënë. Po, mund ta quajmë kështu dhe fatkeqësisht dhe fatmirësisht, dhe ndaj them që është mëkat që duhet, realisht duhet ta zhdukim, sepse kurohet me augmentinën. Augmentinën që ju të gjithë e keni dëgjuar, nuk ka njerëz që ka dëgjuar këtë antibiotik. Me antibiotikën, a? Antibiotik me penicilin të thjeshtë. Pra, me penicilin, pra, të kurohet faringotonsilitit. Po, kemi hall tjetër në doktor, dhe, se ka gocë të vogële. Nuk japin ta mjekët në botë se t'japin antibiotik.
Atëherë, normalisht duhet t'jepet me kriter, patjetër. Nuk është se duhet të kurojmë një faringit viral, duhet të kurojmë një faringit bakterial që ka karakteristikat e veta. Ky i streptokokut beta hemolitik tipit A, ky që i jep këtë problem, dhe realisht mund ta kurojmë fare mirë dhe zhdukim asimptomatike. Në Shqipëri duhet ta shohim pak gotën gjysëm plot, sepse ka filluar nga 2000-shi e këtej nuk po shohim më raste. Ne po më shqyrë. Nuk po shohim më raste. Rastet janë që janë mbi 40 vjeç, mbi 50 vjeç atëromatike. Mirë se duket edhe pak kjo pjesa që janë futur në operacione, në heqjen e bajameve për të shmangur dhe edhe inflamacioni, kurimi i dur, kurimi i dur. Nuk është se ne heqim tonsilat dhe zhduket bakteri. Bakteri mund të jetë aty. Po bakteri, bakteri mbetet. Po trajtimi, doktor, meqense ne folëm për andalimi, simptoma, situata, po trajtojmë apo jo këtë valvulopatitë? Si shpëtojmë? Patjetër. Atëherë, pyetjet tjetër që na bëjnë, do them këtë përpara, pastaj do kalojmë tek trajtimi. Atëherë, pyetja që na bëjnë shpesh pacientët. Pacient 65 vjeç që ka stenozë aorte për shembull, i kanë filluar simptomat, ka lindje krerore, ka marrje fryme, mund t'i ketë rënë fikët. Dhe gjën e parë, kur ne i themi që duhet të operojnë, duhet ta zvendësoni këtë valvul apo ta riparoni, jo në rastin e stenozës, në rastin e insuficiencës aortale për shembull, mund të marrë terapi, mund të marrë medikamente dhe ta shëroj problemin. Atëherë nuk shërohet me medikamente. Nuk kemi asnjë medikament aktualisht që ne mund të japim dhe të shëroj. Duhet ndryshë. Po, duhet bërë ndërhyrje. Po çfarë bën? Vendos valvul tjetër artificiale. Vendosen, ka disa lloj ndërhyrje dhe këtu ka specifika, çdo valvul ka specifika. Po i marr në për shembull mitrale. Tek valvula mitrale mund të bëhet riparim i valvulës pa e ndërruar, për shembull ka prolaps, mund ta riparojmë valvulën pa bërë pa e zvendësuar atë. Mund vendosim korda artificiale. Kjo është pjesë e kardiokirurgut. Pra, tek valvulopatit ndërhyn, të themi, kardiologu i pari, pastaj i kalon stafetën kardiokirurgut. Është operacioni mirëfillt apo bëhet siç operacioni mirëfillt? Kjo bëhet jo, ajo është gjë tjetër, do ja përmend atë. Që bëhet, ka filluar të bëhet tek valvulat. Pra, bëhet riparimi i valvulës, valvula mitrale mund të riparohet, dhe riparimin e bëjmë qofse mendojmë që do zgjasi me vite, ajo valvul do jetë kontinente, do jetë, do mbaj... E shini që mban, do më... Po, që mund të tishtoj edhe në pacienti për mirësoj cistin e jetës pacienti. Po, ndrimi i valvulës është operacion për vërtetë? Po, dhe riparimi i valvulës është operacion për vërtetë, por nuk vendoset valvul. Valvula është biologike, ose mekanike. Valvula mekanike është valvul teorikisht pa limit, pra është e përjetshme, por duhet ta mbajmë të përjetshme. Ajo është me lidhje karboni dhe duhet të marrim ollus gjakun. Nëse ne nuk marrim ollusin e gjakut, ashtu siç duhet, mund ta dëmtojmë se trombozohet ajo valvul. Domethënë, atë nëse ke ilaç e ke mbas operacionit, para operacionit. Po, nëse është valvul mekanike, nëse është valvul biologjike dhe ne nuk kemi për shkak të fibrilacion atrial, marrim vetëm 3 muaj ollus gjakun. Dhe këtu ka janë valvulat që janë bërë me... Biologike janë me material biologik kompatibël, temi, me trupin e njeriut. Pra janë to valvulat me derin, e pra se këtë desha me thëmë. Pra, këto janë... Se ka pasi diskutim etik për këtë, dhe më thënë, por gjithsesi, dhe më thënë, janë... Këto janë valvulat biologike dhe këto janë kompatibël dhe ne nuk kemi nevoj për lus gjaku më shumë se 3 muaj. Marim vetëm 3 muaj. Të jenë më të mira se mekaniket, apo... Këto kanë një gjatësi të limituar. Zakonisht thuhet 10 vite. Edhe këto duhet të bëjnë në orët e tyre të punës. Po, çështja është që në qoftë se dhe këtu rekomandimet 2021-shi kanë dalë rekomandimet e fundit për valvulopatit, në qoftë se pacienti në pozicion, të themi, aortal, është nën 60 vjeç, vendoset mekanike. Ja kuptoj. Qoftë se është mbi 65 vjeç, okay. Vendoset biologjike. 60 deri në 65 është një zonë gri. Në valvulën mitrale, qoftë se është nën 65 vjeç, ka një 5 vit diferencë kjo, vendoset mekanike. Qoftë se është mbi 70 vjeç, biologjike, dhe këtu 65-70 është një zonë gri, mund të vendosen të dyja valvulat. Tani, bëj një pyetje të thjeshtë, domethënë, ne ose aty ku punon ti, domethënë, kemi mundësi ta konstatojmë, ta operojmë, ta kurojmë, ti bëjmë gjitha? I kemi mundësi apo të marrim udhët e... Jo, jo, pa tjetër këto bëhen. Me fjalë, ndërhyrjet kirurgikale në valvula, diagnostikimi... Ta fillojmë me diagnostikimin, me anën klinike.
diagnostikimi i kemi mjetet, pa tjetër, bëhet në Shqipëri në gjitha vendet për të diagnostikuar, dhe në rrethe diagnostikohen, fare mirë, nuk është problem për të diagnostikuar një stenoza aortale severe. Nuk është pra, diagnostikimi bëhet simptom, shenjë klinik, shenjë simptom, auskultim, ne thjesht fare mirë, ne kardiologi kuptojmë cila valvul ka problem, thjesht duke dëgjuar me vesh, nuk dim të saktësojmë që është problem i let i mesëm i rënd, pra nga auskultimi kalojmë në eko, eko është ekzaminimi kardinal. Eko ta jep të informacion. E jep në shumicën e rasteve. Ka raste shumë të rralla tani integrohet, bëhet një angio scanner, sidomos kur kemi dhe zmadhim aorte. Për valvën e aortës është më tepër kjo, dhe sidomos për këto ndërhyrjet e reja që kanë dalë, është një tavi që bëhet ndërhyrje perkutane. Dhe të gjitha ndërhyrjet bëhen në Shqipëri. Bëhen të Nën Tereza, farimi. Mirë, doktor, të falenderoj zonë shumë për pjesëmarrjen, edhe për shpjegimet e detajuara e tjera. Informacione shumë nevojshme. Si gjithmonë ti t'le pagoj, në qoftë se e doni, doktor Alfred Non, për ta takuar, kontaktuar, edhe për gjërat tjera. Ishin këto sikletet, ishin këto mera. Po pra, jo vetëm për valvulat, por edhe për gjërat e tjera, sa i përket kardiologjisë, e keni te Spitali Amerikan 1, që e ke këtu të ngjitur me Spitalin Ushtarak, domethënë në Laprak, se nga një herë ngatrohemi se janë bërë shumë, por te njëshi e kemi doktor. Faleminderit edhe një herë doktor. Faleminderit. Ne do bëjmë ndërprerje të shkurtër dhe pastaj të flasim pak për Universitetin Mesjetar të Shqipërisë, sepse kemi pedagogë, kemi Erola Hoxhën që i kemi këtu të pranishme në studio, që do na shpjegojë diplomat, dy diplomat e kështu me radhë. Pra kemi gjëra për t'treguar. Pas pak.